86 familje të prekura nga tërmeti nëntorit të vitit 2019 në bashkinë e Lezhës do të hynë apartamentet e reja të rindërtuara brenda këtij muaji. Shorti për ndarjen e shtëpive të para u hodh këtë të enjte nga përfaqësuesit e bashkisë në pranë të banorëve. Nënkryetari i Bashkisë Lezhë, Ermal Pacaj, thotë se procesi i ndërtimit do të përfundojë brenda 6 muajorit të parë të vitit 2022. Rindërtimi ka filluar të marrë formë dhe kjo duket në fakt edhe po t'i hedh një sy Lezhës sot, gjithçka ka filluar të marrë formë, për sa i përket edhe përforcimit të pallateve, sa i përket edhe rikonstruksionit të ambienteve të përbashkëta. Besoj dhe shpresoj se gjysma vitit tjetër të ketë përfunduar gjithçka sa i përket rindërtimit. Banorët që morën apartamente të rindërtuara shprehen të lumtur që pas 2 vitesh arritën të marrin banesat e reja. Jemi të kënaqur se po marrim një apartament më të mirë. Na shoni në Shorti transparent, edhe faleminderit që na u bam me shtëpi. Me të drejtën jam e kënaqur se ka rënë propio ke vendim që kam qenë aty ku kam pas shtëpinë time. E para që jam e kënaqur, faleminderit që e morëm. Tërmeti i mëngjesit të 26 nëntorit të vitit 2019 shkaktoi dëme të shumta, duke lënë pa shtëpi rreth 500 familje në bashkinë e Lezhës.